Kjo fundjavë ka qenë tepër e veçantë për të gjithë ardhasit Gjirokastrejt. Dhjetra qytetarë të qytetit të Gurt kanë ndjekur nga afër shfaqjen e mrekullueshme, komedinë aktuale Zi e Mzi, të autorit Kristof Lloqi. Në interpretimin e katër aktorëve, Liliana Aristani, Kudret Aliko, Aleksandër Kondi dhe Selina Dalipaj, e në regjinë të madhit Klement Konomi, komedia u cilësua nga të gjithë të pranishmit si mjaft e arrirë. Loja e mrekullueshme e aktorëve profesionistë bëri që spektatori në asnjë moment të mos ndalte së qeshuri nga batutat e vazhdueshme, ku nuk mungonin her pasere dhe ndërprerjet për shkak të duartërokitjeve. Trupa e teatrit Zini Sakut të qytetit Gjirokastër, të bashkisë Gjirokastër, me këtë shfaqje fillon sezonin e ri të vitit 2016-2017. Besoj se kjo shfaqje bëri të mundur që ne të fillojmë një sezon artistik shumë të mirë. Është kënaqësi për mua. Ndjeva vërtet mirë që qytetarët Gjirokastrit e duan praktikën dhe e përpranojnë shumë këtë shfaqje. Ishte një komedi e bukur dhe uroj dhe shpresoj që dhe në ditët e tjera në vijim të pritet po me të njëjtin në duartërokitje si sot. Ndjej vërtet kënaqësi pasi galerisë shumë të roleve të mia ju shtua dhe një rol tepër i veçantë i Galës, së shkruar nga Molieri shqiptar Kristof Lloqi. Ishte një rol të cilin unë e dashurova, mund të them që në momentin e parë, dhe kam punuar bashkë me regjisorin dhe me trupën me përkushtim të jashtëzakonshëm dhe themi që ndërprerjet e herpashershme që ndodhin në sallë nga duartërokitjet dhe të qeshurat ishte shpërblimi më i madh. Pas dy viteve premier, shfaqja Zi e Mzi do të jetë pjesë e festivalit kombëtar të komedisë, më datën 7 shtator në qytetin e Korçës.